si fizik, më pëlqen një gocë, domethënë me që më bëre këtë pyetje, po më vjen me mua natyrshëm, një është te Diella Shqiptare, mund ta quaj? Është në një pjesë aty të emisionit. E përshëndesim dhe të pëlqen Fationi, ha? Mirë. Atëherë, na thuaj hapur emrin e secilës konkurrente. Se ishte e thash gabim te Diell. Te Diell, po kush është kjo më? E pra kaq. Ore, disa goca ka te Diell, je tregu i poshtër. Hajde, na thuaj gërmën e parë. Gërmën e parë. Da. Da. Dea. Jo, tani. Okej. Na thuaj hapur emrin e secilës konkurrente nga kepi i tundimeve apo përputhen që ja dedikon këto fjalët këtu, më e bukura ose më seksi? Ana Kauri. Ana Kauri, më djallëzorja dhe më e shtirura? Janë shumë. Po, na veçon një më e Fation. Janë shumë, nuk po më ndërmend ndonjë për momentin. Fation. Realisht. Mirë, okej. Okay. Do krijoja një lidhje serioze me kë? Nëse do ta kisha një në mendje, do ta kisha krijuar, do isha tentuar për ta krijuar. Okej. Okay. Do kaloja vetëm një natë. Ka shumë. Ka shumë dhe këtu, ha? Mirë. Me cilën nga vajzat që janë tani në përputhen, ti mendon se do të ishe përputhur? Me asnjë. Me asnjë. Po. Të kanë tradhuar apo ke tradhuar Fation? Tani kam tradhuar. Ke tradhuar. Nuk di a jam tradhuar apo jo, por me dinin time jo. Po pse ke tradhuar më djalë? besoj që nuk mund ta quaj gabim ose faj, por që ndolli, s'kam çfarë t'i bëj tani. Kam qenë i vogël. Kam qenë adoleshente, ka qenë ajo periudha që të gjithë shoqërinë çunat e kanë çikë si hobi diçka dhe më kapi dhe mua i moment, por shqyrë që kanë vënë mend. Shqyrë që vënë mend.